Përshëndetje miq dhe mikesha në Shqipëri dhe kudo në botë. Ju uroj familjarisht gëzuar festat e fundvitit. Qoftë letërsia dhe paqja, urë lidhje midis njerëzve. Zoti ju bekoftë familjet tuaja. Unë sot do t'ju përshëndes me një poezi si një re. Unë jam zog që dal nga veza. Unë jam gjeth që fërgëllon. Prit aq kohë, sa të prita. Prit, më pas, më pas kupton. Ec më merr në kraharor. A më flak po deshe ti. Qindra gishta mijëra duar, hapur janë, plot dashuri. Jam si zog që dua jetë, dora ime prag nga hyn. Në kafaz, në daç rri vetë. Mbaj në daç çelës dhe dryn. Dua diell dhe dua jetë Një kafaz e kam në shpirt. Hapur dyert ç'dua vetë të mos jesh ti veç një flirt. Hapur tej e tej kanatet, eh, ç'kafaz mund që të kem. Hidhi ti të gjitha inatet, Diell, veç diell dua të jem. Në qielloftë që rrjedh dimër, unë qesh. Bleroj si maj. Ti qëndro ylber në zemër, unë ylberet do t'i mbaj. Mos u vrejtë si re e hirtë, Qeshmë, qeshmë që të qesh, dhe lësho një erë të, të flirtë, brenda vetes do më kesh.